Joralher bashkadetarët të andetyruon të presin me orë të tëra në pikat kufitare, veçanë areshtë në atët të mërdarës. Kolonat në kufirin e vendit me sërbi njësin të shtuhen pak para festave të fundvitit, por edhe gjatë pushimeve të verës. Kalzopikom ka vizituar pikën kufitare në mërdarë, ku qëtetarët u shprenë se përdalim nga herët e kaluara, këtë pramt nuk ju dashë të presin gjatë një mërgjimtar nga Slovenia, tha për kalzopikom se kontrolimi në këtë pikë ku është bërë shumë shpejt. Dhe e këtu këna kalu shumë mirë, kur fa probleme heqë. Një bashka dhe tar nga Zvizra tha se për kalimin e ti nga pika ku fitarë e merdarës për në Kosovë, gjatë ditës e sot me ka pasur pa kolon. Mirë kemi orde e këtu, dhe shdi zëtët, jo, ka pas pak, po jo, a shumë. Nuk di nesa që kanë shkabon, ta më sot mirë ka qenë. Si pas mërgjimtarit Safet Uka, ata kanë pritur vetëm në kufirin e Hungaris. Probleme... Valla, ja kufirin e Hungaris, në pritë. Ja, ja, valla, ja. Spat, një orë që të pritëm. Ndërsa se leve qica para kamirës të kalzo pikom u shpres gjatë rrugës e ti nga Gjermania për në vendlindje, nuk ka pritur fare. Jo, jo, shumë mirë. Mërgjumtari tjetër nga Gjermania përvesë se thasë nuk ishim pritu në kofi, Ajo shprej e entuziasmuar për formimin e ushtrisë së Kosovës. Urime mësë pari ushtria, i në gëzu shumë, i shola shumë gjithë veç për para, i shola kur të bile vina bilevi në gëzu shumë. Se për të ka dojë drejë qëre, e kumë kalu edhe se kumë largu. E se dhe se largoj, se ma ka këno zamë në kur të mëni. Ndërsa si pas qandrës komtare për menajim kufitar, pritjet për hyri në pikën kufitare të merdarës, sot kanë qenë kryesisht një ore pas minuta për të dalur nga Kosova.